Një dëmtues ka prekur kulturën e Mistrit në bashkinë e Maliqit. Kjo gjë pohohet nga Arben Dulellari, drejtori bujqësisë dhe mbrojtjes së konsumatorit, i cili thosë se duhen marrë masa për të mbrojtur prodhimin e për ta mbajtur nën kontroll këtë dëmtues. Është era e parë që u shfaq në bashkinë e Maliqit. Dhe qëllimi i këtij takimi është që të informoj fermerët për biologjinë e këtij dëmtuesi, mënyrën e shfaqjes të dëmtimit dhe mënyrat e luftimit. Shfaqja e këtyre dëmtuesve, siç ishte edhe tenja patates, edhe dëmtuesi i Mistrit Diabrotica, janë rrjedhoje ngrojes globale. Neve po i parapri punës, sepse një pjesë e mirë e masave janë masa agroteknike që u takojnë fermerëve, siç janë mbjellja eshme, qarkullimi i bujqësor, luftimi kimik, që është i fundit. Dhe plugimi i tokës gjithashtu duhet të bëhet gjatë periudhës së dimrit me qëllim që të përmyset toka dhe vezët jenë më të ekspozuara për mos patur shtim të dëmtuesit. Gjithashtu fermerëve do t'i orientojmë që këto masa t'i zbatojnë dhe në fundit tjetë metoda kimike, tjetë arma e fundit e luftimin e këti dëmtuesi, sepse metoda kimike ka kosto, ka shpenzime, gjithashtu ka ndotje të mjedisit dhe të prodhimit, kështu që ne duhet luftojmë me këto metoda paraprake për ta mbajtur nën kontroll, për ta patur nën vëzhgim. Është detyra tonë e specialistëve dhe e fermerëve të bashkëpunojmë, të informojmë njëri tjetrin në kohë për masat që duan marrë, edhe për të patur një mbrojtje të mirë të prodhimit të Mistrit. Dulellari veçon disa zona si më të prekurat nga ky dëmtues. Zonat më të prekura nga ky dëmtues ka qenë zona e Drithasit, Sheqeras, dhe deri në afërsi të Vreshtasit. Fermerët e zonës së Maliqit mbjellin masivisht kulturën e Mistrit, ndërsa sipërfaqet për këtë vit kanë shkuar deri në 3000 hektar. Rritja e cilësisë së farrave, duke përzgjedhur ato me prodhimtarinë më të lartë si Advanta, Dekal, Pionere të tjerë, si dhe futja e mekanikës bujqësore të teknologjisë së përparuar, kanë ndikuar pozitivisht në rritjen e rendimentit të prodhimit të Mistrit.